këthemi në studio dhe do të flasim për njarin e rënd të ndodhur mbrëmjën e kaluar në qytetin e Shkodrës ku ekzekutua me armë zjari bardhok planajt, se qëfar përfajson të kjoj person dhe cila ka qenë dinamika njarës dhe procesi proces jetimit do të zhvillojnë biset në studio me kolegun e departamentit lajmeve të kronikës në radio televizionin ora dhe ora News, Elton Qyno, për shëndajte Elton, mirësa e rëtësërështë. Cila është për një loj kronologjia të situatës dhe njarës në dodi mbërëmjën e kaluar Në fakt është një ndjarje që është nuar në mbremën e djeshme, në fakta kë ishtë ka ndodhur si ndjarje kriminale pikerisht në orarin policor, pra ishte vërna e fasha policora dhe kur kërë mendojnë, mendojnë që nuk mund të ketë më incidente uh -huh. në ndjarje kriminale apo qofte dhe përshkaktet e televizit të lirë të njerëzve që kufizohet nga policia, pikerisht në shkodër ka ndodhur një ndjarje, shtetë dhe rëndë si që ishte vrasë e bardhot planaj. Faktikisht është një e, një gjarje cilën dhe në të momente nuk kemi autorë, për vetëm kemi disa pista kërësore se ku është fokusuar policia, nërko që e, se qëfar përfajson të viktima, po? pa dyshim që kishe një background të madhë kriminal përsa i përket e, e, që nga akuzat apo si personi dyshuar në pjesëmarës në vrasë në qytetin e Shkodrës, në trafik të lëndëve narkotike, në ndërtim pale, pastrim të produkteve të veprave penale, ndërtim të resorteve turistike në zonën e velipojës, edhe shdo gjithë të mundshme që mund të lidhet në këtë qytet me afera apo derit edhe të këltivimi lëndë lëndëve narkotike. Pra, ishte një person që kishte një background shumë të madhë kriminal, ndaj dhe është tashme shumë e vështiri që të përcaktohet se nga cila anë mund të jetë goditur, apo nga, nga kush mund të jetë uh, uh, ekzekutuar kjoj individ. Uh, sigurisht që në qytetin e shkodrës veprojnë disa grupe kriminale dhe pa dyshim që uh, me të gjithë këto antartë të grupeve kriminale apo dretusit e këtyre uh, grupeve, sigurisht që Baradok Plana kishte një uh, si tush një reputacion të mirë për, sa, për, për shkak se mbante uh, mardhenje me të gjithë, mardhenje uh, të mira, por që gjithmonë kriohen dyshimet të forta se një grupa apo një grupë tjetër mund të kjetë siel konfliktin dhe më përpasoj dhe ekzekutimin e bardhok planaj. Faktik ishë është një emër që është lakuar shpesh në media, është folur jo vetëm për trafikun lënë në narkotike si që përmenda edhe për dyshimin si pjesmarës në vrasje, por edhe një person që në muajnën djetorë doli dhe u shpalë në kërkim policor nga uniformat e policisë shkodrës për arësujen se të goditës lokalit të një efektivit policie në qytetin e shkodrës. Pra, her pas të ere, përshqi eshe në njare kriminale, her pas të ere, bë eshe personash mediatik, sigurisht që kulmin e kapin periudhën kur policia kërkonde që ta arestonët edhe këj personash kështë hypur në makinën e ishtë deputetit Mark Froko dhe policia nuk ishte në gjendje që të bënte kontrolin e automatit për shkak se, se dushë e një autorizim nga uh, Prokurorë për gjithëshme, apo qoftë edhe nga selia e kuvendit mm -hmm. për të kontroluar makinin e deputetit dhe pikër ishte në të përljullët së rishë kuj personash shpëtoj. Pra ndaj dhe kishte marrë dhe në në kumbarit, sepse ishte një njeri që uh, kishte marrë dhenja me të gjithë grupet kriminale, me të gjithë eksponentet kriminale në qytetin e shkodrët, apo qoftë edhe në zonë në e veriut dhe gjithmonë mereshe me punët e tia, sigurisht që gjithmonë punët e tia i kryen dhe në mënyrët palishme, si që ishte dhe ndërtimi palatit në daljet e shkodrës, një ndërtim totalisht paleje dhe uh -huh. më pas është e për falsifikim të dokumentave, formularve të aluizin, por edhe për ndërtimin e palejës, dhe është dënuar në muajnë në nëntorë të viti 2020 me tre vite burg, por më pas është pezulluar kjo mas dënimi me burg, duke e, e kaluar në shërbim prove për një periud kohore prej 5 vjetës. Pra pa ka shumë të janë edhe pista bërë, të jetimin të të cilët përpunonë organi e kuzës dhe policia? Në fakt janë shumë pista të jetimin, nuk e se është që është një pist, ende nuk jemi mbush një 24 orë nga njëjarë pra, dhe pa dysime është, është shumë e vështi që të bësh krastitjen shumë të shpet informacionit dhe për të shmangur pistat e tjera të, të jetimit. E them të e pasi Bardhok Planaj ka bashkëpunuar shumë herë me grupet e vlorës kërësisht në trafiku në lëndë narkotike, ka bashkëpunuar shumë herë me grupet e tepelenës në lëndë narkotike, mm -hmm. kërësisht me Ferro Dërvishen, ose Edi Ketska në Vlorës, ose me Renato Qaushe nga të cilët e furnizonin shpesher me lënë narkotike dhe më pas në zonën e vilunin, rënës e edhus, apo grygderdhjes të lagunës, të grygderdhjes të bunës, mm -hmm. arinin që të trafikonin lën narkotike në drejtim të Italisë ku më pas e prisin dy familje e shumë të njohura në Itali. Uh, janë episode që janë uh, dokumentuar nga në policisë, është provuar implikimi i këtyre personazheve, por që në fund rezultati për sa i përket bardhakut planait, personazhin që ne po të diskutojmë sot është se nuk është akuzuar për trafik lën narkotike, po qoftë edhe për, për grupë të strukturuar kriminal, por as vetëm në një rast të është akuzuar për mos kalzim krimi dhe është dënuar në vitin 2017 uhum. me 2 milion lek në Mosgaboj për akuzën e mos të krimit. Dhe me thëmë, kemi shumë gjarje uh, të cilat ky personash e mëri këti qarkullon të nura e botës të krimi, kryesisht në veprat të ndryshme uh, penale, por që në fakt asë njëherë nuk ishte marrë seriosisht dretësia me këti individ. Pra mundemi dhe që, jo? po? që është një gjarje paralajmëruar, apo jo? Sigurisht që është një gjarje paralajmëruar, pasi uh, Përsonashtë gjithmonë kanë qenë në, në atë reze në kuqe të, të, të policisë, pasi her pasere kërion të konflikte, sigurisht që të jyshtë në të loj aferash uh, kriminale, pa dyshim që është dhe risku i goditjes dhe eliminimi fizik. Uh, Bardok plane uh, sigurisht që ka qenë iskeduar qysh për vitit 1999 për akuzën e vrasjes, më konkretisht për vrasjen e agron të lozit, por edhe shok të lozit, shuk të lozit më falni, uh, janë dy vrase që ka ndodhë në harkun kohor të vitit 1999 dhe vitit uh, 2002 në Shkodër, ku është akuzuar fillimisht qimë cafi, por edhe më pas është dyshuar si, bar, uh, si pjesë marës barë dhe planaj, por realisht uh, akuzë për ti individ nuk ka pasur. Nuk ishte se qëfar uh, mundësi edhe qëfar uh, kushtet që kryon të ky, për tretësit, për edhe për policin, që i kryon dhe vetë vetës që zdo krim që bënte, nuk arinda që të procedoje apo qofte dhe të, të dënoj. Tha se pak më pare që përndaj thire i her pasere kumbari shkodrës, pas e ishte njeri që gjithmonë që ndronë dhe në atë pozicionin që mereshe me gjithë shka, por askus nuk mereshe me këtë individ. Me sa duket, e, ditën e djesme pa dyshim që e, konfliktet e tes gjatora, mardhenet jo të mira që ka pasur e me personat të tjerë, përfshirja e ti në njëjarje e goditjes e efektivit në të, të policisë, në marmë zjarë, ku atje fatë mirësisht nuk jenë vrarë fëmi edhe edhe disa, edhe gratë e familjes së efektivit policisë e Albert, Albert Pietri, pasit do të kishim një tragedi, dhe di akoma dhe më të madhe, dhe me sa duke të gjitha këto njëjarja janë bërë të gjitha basë që më pas kanë sëllë dhe ekzekutimin e djeshëm që ishte një ekzekutim më te për si nëzirje dufi se ekzekutim për vrasja në e pikërish bardok planajt. Edhe për, për nga mënyra e ekzekutimit? Po, pikërish, sepse nga mënyra e ekzekutimit janë registrojnë 120 gëzhoja. Pa varsit se në vëndjarja janë gjetur dy armë të djegura, nuk ka mosi që dy armë të kënë qitur në një rafë shumë të, të shkurtur kohort të, të qëllojnë 120 plumba. Mund të kënë qenë, qenë tre ose katër armë që janë përdoru kundër bardhok planajt në, në këtë njarëja. Më mm -hmm. ndaj sajmë që më shumë ka qenë shfryrje dufi për të individ se sa ekzekutim i zotit planajt. Mm -hmm. Po? E, sigurisht që tashme dyshojë sigur ka qenë i armatosur me, me, me një pistolet pa lej, por që kjo nuk është akoma e konfirmuar zyrtarisht nga anë e policisë, sigurisht që të kanë shkuar efektiv të policisë qëndrore në Shkodër, në aktualisht janë duke bërë një analizë mes progorisë dhe policisë, për të parë nëse, më te për, për të parë analogjinë e kamrave, nëse autorët janë kapur në një kamrë në resin ku ata kanë vepruar, por që dherën të momente, shanset për të zbardhë në gjarën janë të vakta. Mm -hmm. Nuk e ditë se si do të rjedhe timi në ditë të vazhdimë, dhe që të shpresojmë që autorën mund të kënë bërë në një ngabime dhe të kënë sjelë edhe që mund të sjelë dhe identifikimin e tyra. Një rrasë e që jo ja vetëm kjo e mbromje skaluar, por edhe rraset e, e tjera ku ekzekutimet kryrë në thueset e një formë, pra duke u larguar me automjet, duke djegur armët dhe krimit dhe makinën po ashtu. Me gjitha të historiku i disa personave të saktuar me të kaluar të dyshim dhe kriminale, djetani më nga autoritetet policore dhe e, dhe media pashtu që i ka bërë publike. E, është e mundur që përmes angazhimeve apo për monitorimeve të shumë të këto një gjarjet të parandalohen? Në rastin konkret nuk Duk ka asë... Dukë ditur historiku e personajve të saktuar dhe lidhje me botën e krimit, dhe? Në rastin e tyre individve që ka një background të madhë kriminal, dhe shtoj se e pa mundur për të parandaluar një uh -huh. krim të këtyre për masave. Sepse, uh, sigurisht që sa do që të kjetë vëzhgim nga në policis, uh -huh. uh, masat më të mira për të ruajtër janë vetë këta persona. Pra, këta persona krejon kushte për televizur, me njerëzit e tyre, me ushtarët e tyre, për të garantuar sigurin e tyre. Por që në rastin konkret, policia nuk ka qëfar të bëj, të bëjë dhe qëfar masa që të marrë ajo për të parandaluar një vrasjet e tilë. Sigurisht që plana e ditën e djeshme ka qenë i vetëm, nuk ka qeni shoqerua, sepse nëse do të kishtë të shoqerua, mund të edhe të shptonde, pasi mund të kishtë një zërën zërën e një shkëmbin në zjarë nga dy anët, por që shanset për të mbrotu policia, këtë allo individis për mua janë zero. Mm -hmm. Dhe rrasën të tila dhe njëjarit të tila se don, qfar, e më përmi skaluar, dhe në qëfar pra sindikojnë në, në sigurin qofte dhe qytetarve thjeshtë? Apo duke si ku godit e është përqëndruar dhe patësënuar qytetarët e zakonshë? S sigurisht, në rastin konkret, të godit e ka qene përqëndruar. E survejuar mirë viktima, për para se të ekzekutoje, në mm zgjedhë -hmm. një orar, si ishte orari i fashës policore, ku edhe rrugët kanë qenë të zbrasta, por edhe syri qytetarve e qenë akoma edhe me i pakët, pra mund dëshmitarë që mund të kënë qenë në vendjarë, edhe pa dëshim që uh, ata e kanë rojtë sa po a i gadaj nga lokali dhe ka i në makinë dhe me qëllim për të shkua në banesën e ti të, të, të palati që e kanë në shkodër. Faktikisht, uh -huh. uh, shpesherë kemi ka, ka ndodhur që uh, gryga e, e, e zjarit automatik dhe kan, kanë ekzekutuar dhe personat të tjerë në, në Shkodër, për edhe në qytetet të, të ndryshme të Shqipërisë. Personat pa fajshën, uh, si që ka ndodhën në Tiran, ka ndodhën në Shkodër, por edhe në qytetin e Durësit, por që kryesisht personat që marën përsi për të ekzekutojnë, uh -huh. pikërisht persona që ata kanë hasmërije, po kanë uh, përplasje në biznesa, po qëllët edhe në uh, trafiku në lënë në rakotike, pikërisht ata kujdesen shumë për të qëlluar pikërisht objektivin dhe jo individit e tja. Uh, rasti Tiranës, po se si qishtë e rasti i ekzekutimet bërë ars ofis, vetë personi që kishte marrë përsi për të kryen të evrasjen, ka të reguar që unë personin, jo vetëm që ma kishin të reguar, vizualist se ku shishte edhe rria që të daloja se ku shishte, por që unë kisha edhe një fotografi me vetët e ti që të mos gaboja në ashtu një mënyrë në shenjestrën përfundimtare. Pra, marrën të gjitha masat për të mos bërë gabime të kësaj natyre për të vrarë personat e ndryshëm, qoft Fakti që e kanë survejuar me shumë për pikë më rria, dhe faktin që e kanë zgjedo pikë rrisht në momentin kura i ka qenë duke ecur në makinë, dhe ka qenë një vetëm, sigurisht që ata janë fokusuar pikë rrisht për të goditur vetëm bardohën dhe jo personat të tjerë që mund të ndodhe që me te në lokal. Sa ta mund të ishkonin dhe në lokal, në lokal mund të ishte me personat të tjerë dhe plumbat mund të mërin uh, uh, personat të tjerë. Si që ishte vrasja e Eduard uh, lamajt në zonën e, e Thumanës, në zonën mm -hmm. e Latët, kur në fund u vra bizësmeni kazinove, gjeri që si e kishte, se s'po më kujtojt po, në mbimi. E... Pra, u vra kretë rastësisht me me objekt... Ata shkuan për e, Eduard e, Lamaj, mm -hmm. nërësa Bujar Likin, më falni, ata shkuan për Bujar Likin, nërësa nga nga në tjetër ekzekutua e ekzekutuan dhe biznesmeni në kazinove. E qalë, e them për këtë të qështje në <coughs> qyvetarëve të sepse po të shikojmë në gjarit, pak në disa përtyre, si ja ajo e mbrëmjës kaluar, mm -hmm. bërës ofisë në qendër të tiranës, në rëzorat më të sigurta, por po ashtu edhe në firë, pak ja më parë, pra ndodhin në zonat të bënuara me monitorim, jo vetëm të kamerët bizneseve aty pranë dhe të institucioneve dhe tjera, por edhe ku qarkullimin policisë është më në masë për, për detyre në të tjyre të përdiqme. Djo, pra duke që si një loj karshilliku edhe kundur policisë. Pa uh, uh, pavarësisë të qërgullon policia, pavarësisë të qërgullon uh, policia, ata policin gjithë e kapën në befasi. Uh -huh. Që do të thotë, policia nuk është në gjendje dhe nuk ka informacionin se në ato momente dhe në ato zonë të ndodhin një, një gjarje kriminale. Gjithë policia kapët në befasi. Ty du vrasë santo në qëndër tiranës me, me policin 5 metra larkë dhe në fund nuk u kapën as autorët, as polici nuk reagojë Njërë në mënyrë të shpet për parandaluar në vracin, nga nga tjetër, ekzekutorët cuan dheri në fund porosin e marë, dhe dheri në sa u larguan. Ke vracin tjetër në qytetin e Vlorës, 2 muaj më përpara, që përpara se të ekzekutoj personi si sa posh kishtë ardhën nga Spanja dhe punon si eh, teknikë kondicionerës në qytetin e Vlorës, aty përçarkullon të një patrullë policie, edhe pikerisht autorët pas një pan patrullën e policis, kanë filluar dhe ata të, të, të lëvizin, uhum. në momentin që sa po është larguar patrullën e policis, kanë vepruar dhe, dhe, dhe kanë ekzekutuar personin që ata kishin piketuar. Pandaj themë që policia nuk është e përgatitur që të marë masat e, blic sa po ndodhë një nxarja, apo qoftë edhe para se të ndodhë një nxarja, se nuk e ka informacionin, se në uhum. raset kure ka, Atë atër e në okit. Okay, ishte një gjarja tjetër prapë në vlorë, kërë e ekzekutimin të taulant të manajt. Uhum. Ati o reagohë shumë shpetë, sepse në të dyja anët e fundore të bulevardit transbalkanikës në vlorë, ka pasu patrulla policie. Fatëmi, si që një gjarja ndodhe në mesë, dhe të dyja patrullat e policisë janë dhe në lëvizje. Se, pa, dhe se përde mënyra që përdorën autorë për ta ekzekutuar pra, ishte, ishte, ishte shumë për dëshiruar. Shumë për dëshiruar, sepse ishte aty për aty, një shërë që ndodhë dy orë më për para, dhe u lanë që të sjaroheshin pikër ishtë për para gjukatës apelit në qytetin e Vlorës, për. dhe ishte një, një shërë dhe një vrasje, e ndodhën një gjatë dhe si e fësipër, mes dy uh, grupeve kriminale në qytetin e Vlorë dhe fatë mirësisht që efektiv të policisë rrugore, pikërish në kryqëzimin e zvërnecës që merë në të majtë për kurikën për në vlorë dhe në të djathë për zvërnecë, fatë mirësisht që arritin që ta ndishtin njerin nga uh, autorët dhe më pas të arestojnë. Por që sot, pavarës se mund të kishim të identifikuar si njëjarje, në fakt, uh, uh, mund të kishim të gjithë në arati, si që kemi sot, kemi 4 personat të shpallu në arati, uhum. nësa vetëm një për të njëjarje është në i arestuar. Atë pikër atë që po ndishtin në efektiv të policisë rrugora. Elton, ke vite që uh, mbulon pikër ishë në gjarët e kronikës uh, së zë, si do të konsiderojë situatën e kriminalitetit në vend, le të themi vitet e fundit, për të mos marë për bazë këto në gjarët kriminalit që ka ndodhur muaj në fundit? Në fakt, dasho pa dasho, këto do merën për bazë, sepse janë pati, në gjarët kriminalit, janë me humbje jetës, pikërisht janë dhe në gjarët cilat janë vrarë njërës të, të njohër të botës të krimit mm -hmm në Shqipëri, por edhe në qytetet ku ata jetojnë. Ata janë njërës që janë ekzekutuar, që kontrollojnë në institush teritorit saktuar atë të tyre, në habitatën e tyre janë pikërish lordët, mm -hmm. nuk e se i hynë gjemë në kemë përsa i përket dhe për penale që ata kryinë në zonën ku ata jetojnë, por që sigurisht që fushata s'jelë dhe pasohet e veta, pa përsi se absolutisht që ndikon, sepse uh -huh. policia në këto momente është si e përgjumur, gjeni letargjie, nuk është se ka informacionin edhe nëse e ka, nuk është se e, e vlerëson dhe merë masat me njëheshme. Sigurisht që zgjedhjet janë ato që piesë më të madhe të efektivet policisë që ofë ato të rrendit, por edhe kriminalet janë të fokusuara për garantimin e takimeve të liderve politikë, por edhe uh -huh. për mbatje në një qetësie në zonat ku ata ka në fushatën e elektorale dhe pa dysim që uh, largohen pa vëmendjen të këta personet e tjerë. Dhe pikët ta personet e tjerë, shfryzone dhe pas rast. konfliktet një, me njerit tjetërin, uh, a i që është më i fordë, a i që është më që ka dhe logistikin, po që ka dhe uh, anën financiare, që fryzdojnë rastin dhe më pas fillon dhe godet kundështarin. Qartë, mirë të falimderit. Falimderit uh, dhe, dhe, dhe ju. Falimderit mm. dhe ju ndërruar mishë, ndajmi këtu bashkë, mirë të kofsh.